Në kopsin ti me ka i thumë zure me stilhim? Mos je... një pasir qellore? Unë jam një ylli vërtet, por rash nga qelli gabimisht, edhe nuk di më si të them. Po, sa romantike! Një yll që bie në dasuri me tokën. A mos i rapur në një flutur të mua për val? Jo, nga sepse u përpoj të shinte më afër njerëzit. Doja të shija si ndryshojnë ata në errësim. Por, të ndryshim është ndryshe. Është më i butë. Drita njeriut nuk vjen nga qielli, por nga zemra. Por mos u mërzit. Çdo gjë që bie poshtë, mund të ngrihet sërish të lartë. Të duhet vetë se pak. Miqësi. Miqësi? Po, ku mund ta gjej? Ndoshta tek zelma që jeton pas kureve. Ajo di çdo stek. Por kujdes, ajo spaksa dinake. Dinake? Po çfarë do të thotë dinake? Do ta kuptosh vetë kur të bësh qejf shumë fort. Mirë pasur me një vogël. Dhe mos haro, mos i beso çdo bishë me bishë. Ç'është kjo dritë që më verboj? Mos është ndonjë torë që shkëlqen? Apo në mirë ndonjë thesar? Skin, një top që ndryqon. Mirë dita, drita ime. Unë jam dhe Florina. Çfarë bën një top qellor në kopshin tim? Unë jam një yll që kam rënë nga qielli. Po kërkoj rrugën për të kthyer lart. Më thua se vetëm ti mund të më ndihmosh. Unë? Po sigurisht i dashuriu. Unë njoh çdo rrugicë, çdo vrim në tokë, çdo erë që fryn. Por ndoshta, një ditë kërkon një shpërblim të vogël, si thua. Shpërblim? Po, si për shembull? Skin, një rrezë i vogël drite, për të ngrohur natën. Vetëm një gritë. Po, nuk e di. Mua më tha flutura lila që të kem kujdes nga... ato që të shqesin e fort. Skin. Jo lila prap. Më dëgjoj dashur. Unë nuk jam dinake. Jam thjesht një velpër. Skin. Mirë pra, nuk dua asgjë. Por më trego si duke qielli nga afër. Qielli nga afër, duke si një oqean blu i pafund. Do doje ta shije? Skin, do doja shumë. Skin, por ndoshta jam shumë toksore për të fluturuar. Që janë këto zhurma, me lanë pa gjumë. Po që është kjo dritë që më ka verbuar su qysh dje? U deshën 1, 2, 3... 8 orë ta gjeja se nga vinte. Skin, erdhi prapë breshka urtë e pyllit.
Tani do filloj me fjalimet ky. Unë, jo, unë jam I ngadalë, por I zgjuar, shumë I zgjuar, base më I zgjuar se ty. Del për me shallë të gjallë. Përshëndetje, unë jam I yll që kam rënë këtu. E pash. Do me thënë, mendoj se e pash, ose ishte ndonjë vetë tim, se mbaj mend të mirë, por qënke, me shumë drejt, pak si shumë për sytë e mi të lonë. Po çdo këtu breshko, të japësh mend. Mend, jap vetëm kur kam kohë, sot kam kohë, pra, Zoti ynë, mos I beso shumë vetes, ajo të buzëqesh aq shumë sa të vjedh edhe hije. Hija nuk vidhet. Ti do e gjeje mënyrën. Po atëre, kush mund të më ndihmoj? Unë do të ndihmoja. Por duhet eci deri lart, deri në Kodër. Kjo do më marrë rreth 2 ditë shpresoj. Se ka I shumë. Pa ka shumë, po mos u mërzit, unë do jem prap këtej vërdall, base. Skin. Jape, ai nuk të ndihmon dot. Unë do të ndihmoj. Vetëm, kujdes me të. Skin. Atëre, ku ishim ne? Po, te fluturimi. Çuditërisht, tani që është natë, ndjej mall për qiellin, po nuk dua të largohem. Kam filluar të ndriçoj pak më fort kur flas me ju. Skin, ndoshta sepse këtu poshtë ka njerëz që të shohin dhe jo vetëm të ta admirojnë. Fëmijë, si mendoni? Duhet të kthehemi në qiell apo të qëndrojmë në tokë? Ndoshta do ta zbuloj në anjim, por tani le të flem në nyjet që nuk kanë rënë ende. Kur vjen nata, çdo dritë ka jetë, edhe pyet kanë ndra plot. Një dritë e vogël nuk dalet dot, sepse brenda saj ka bot. Kur vjen nata, çdo dritë ka jetë, edhe pyet kanë ndra plot. Një dritë e vogël nuk dalet dot, sepse brenda saj ka bot. Kur vjen nata, çdo dritë ka jetë, edhe pyet kanë ndra plot. Një dritë e vogël nuk dalet dot, sepse brenda saj ka bot. Sa dritë ka ju? Nëse unë marrë veç një grimës të vogël nga ai ndriçim, mund ta shes si një llam magjike në tregun e pyllit. Drita për dhelpra të zgjuara, 5 gështënja copa. Do bëhem e pasur, ndoshta edhe shofe dritës. Mirëmëngjes, Serina. Shiko sa e bukur është kjo drita e mëngjesit. Duke sikur qielli më thret përsëri. Po pse nxiton? Sa mos e marrësh pak dritën tënde e ta ruash këtu, në këtë qese magjike. Skin, kur të lodhesh, ja hedh pak
dhe ke për dritë shtëpia. Unë nuk e di. Ndoshta nuk është mirë ta mbyllësh dritën e qese. Jo, dashur, mos harro. Këtu ka shi, balt, ka dhe... Ata do të ta hanë dritën tënde. Si mendoni ju? T'ja jam dritën qesës së rinës apo jo? Po, ndoshta keni të drejtë. Në fundit, drita ime ndryshon më mirë kur është e lirë, apo jo? Ju fëmijë të mençur, e prishët të gjithë planin tim. S'kim. E po mirë pra, mbaje dritën tënde. Do ta shohim kush ndriçon më gjatë. Ti apo ajo gjëja e madhe aty? Dielli.